Kuj lam, jo. Sulçe të sulë, mi unë mendoj që e këtë zidhur, ke Broja. Tu. Broja ka marrë një karton të verdhë me Italinë. Silvinho e ruajti në ndeshje me Kroacinë, për ta shfrytzuar me Spanjë. Kujtë jeti sigur syrë, po si analizoj unë, pra. Sigur të futë Silvinho, sigur jenë ku e di këtë ditë? Broja i ka borxh kontant. Të m'habit me këtë informacion. I ka Broja, nuk ma merr mendja fare se Broja duhet me Spanjë. Edhe mund mos e konsideroj kështu, po do të them. Duke parë atë se çfarë ka bërë Reima, anaj. Broja i ka jo, edhe një herë, po borxh kuptoj pra, domethënë i ka borxh kontantës për ta kaluar grupin Broja. Broja. Sepse është marrë në kushtet që ai Zuni. Aty mendoj që Silvinho është përballur me një lloj presioni. Sepse kemi të bëjmë me një lojtar që ka 2 vite që nuk luan. Ë? Me Chelsea, jo, fatkesisht pasi dënimi të gjatë, po ne se pak jo, ka marrë minuta, ka marrë minuta. Po si sa mbaroi Kloti se ti do të dërditën topin, po jepe me pas asnjëherë vetëm 1 minutë pra po ta them deri në fund. Broja nuk ka luetur ka 2 vite. Me Chelsea, jo, se u dëmtua. Me Fulamin, jo. Po. Tani si mund marrësh një lojtar në kombëtare? Besimi i trajnerit dhe besimi i publikut ndaj Brojës për kthehet në borxh që ky nesër të shnoj. Pastaj do të luajë domo po e realizon ai edhe unë duhet të bëj 4 gole me kontratë. Po kur shkoj atje në fushë në llapa vetë. Po mos edhe ne ku futemi në studio kur jemi smur jam në sforzo kur je smur. Po jep po jep dakor. Publiku nuk e di që ti je smur. Sot për shembull. Ti e futur në emision me temperaturë 40, unë e di. Me ndeshëm italianë vetëm Broja mund ta ketë kaluar klasën. Deri diku. Ndeshëm italianë për shembull, vetëm Broja mund të dha një sinjal, një shkëndi që mund të bëjë diçka më mirë. Broja është i vetmi sulmues ndryshe që ne kemi, është i vetmi që mund të bëjë diferencën i vetë.